Kryeministri im dhe Joni dha një deklaratë ku për arsye të ndryshme kërkon që unë të tërhiqem nga gara politike. E besoj kryeministrin tim, e besojmë kryeministrin ton, se beson tek ne, beson më të mirën për qytetin e Kavajës. Këtë e ka treguar me fonde, me vite, me ata që ka bën bashkë. Atëherë, interesi kombëtar vjen para gjithçkaje. Interesi im nuk vlen para interesit kombëtar.